Ndërsa komunitetet në mbarë Shtetet e Bashkuara përballeshin me shifra tronditëse të infektimeve nga koronavirusi marsin e kaluar, qindra universitete dhe kolegje mbyllën kampuset, duke sjellë çrregullime në jetën e profesorëve dhe të studentëve. Mendoja gjithkohë se nuk dija se ku do të shkoja. Ishte vërtet stresuese, thot Taje Ajo Deji, studente nga Nigeria. Studentët e ciklit të lartë, shumica nën moshën 29 vjeçare, janë ndër më pak të rrezikuarit nga sëmundja e rëndë që shkakton virusi, sipas të dhënave të qendrave për kontrollin e sëmundjeve. Megjithatë, studiuesit në Kolegjin Imperial në Londër konstatuan se të rinjt janë ndër përhapësit më të mëdhenj në komunitete dhe se përbëjnë rrezik për personat me sistem imunitar të dobësuar. Në mungesë të një strategjie kombëtare se si duhet të reagojnë shkollat, institucionet arsimore patën përqasje të ndryshme dhe disa prej tyre ndryshuan kurs me kalimin e kohës. Fillimisht ata i dërguan studentët në shtëpi, në vazhdim i rikthyen vetëm për t'i dërguar sërish në shtëpi. Frankly, it was kind of hit and miss because schools were changing quickly. Ishte vërtet me hope pasi shkollat po ndryshonin me shpejtësi, thot Frederick Lawrence, ish presidenti i Universitetit Brandeis në Massachusetts. Deri nga fundi i semestrit të pranverës, shumica e shkollave kishin përqafuar modelin online ose hibrid të mësimdhënies. Schools that had very limited online presence. Shkollat që kishin prezencë shumë të pak online po transformoheshin në institucione të arsimit online, po transferonin online qindra kurse, ndonjëherë mira, thot zoti Lawrence. Por studentët u ankuan se mësimi virtual ofron një eksperiencë arsimore më të dobët, të mbizotëruar nga probleme teknike dhe me mungesë mbështetjesh dhe burimesh. Është irrituese pasi më duket sikur paguaj kaq shumë për të mësuar veten në YouTube, thot Precious Adetayo Oguntade, studente e Universitetit të Marylandit. Regjistrimet për semestrin e pranverës ran, shkollat humbën të ardhurë. On a number of levels it's a lack of. Në shumë drejtime u mungon kapaciteti për të mbledhur fonde, për të organizuar aktivitete të mëdha, për të zhvilluar ndeshje futbolli dhe aktivitetet për mbledhjen e fondeve që i shoqërojnë, thot Lynn Pascarella, presidente e shoqatës së kolegjeve dhe universiteteve amerikane. Në vjeshtë shumë shkolla rihapën konviktet dhe rifilluan pjesërisht operacionet në kampus, por disa u detyruan të mbyllen sërish me shpejtësi për shkak të përhapjes së koronavirusit. Megjithatë, disa nga studentët që u rikthyen thanë se jeta në kampus e justifikonte rrezikun. Për studentën ndërkombëtare Aldo Egji, 10 muaj mësimi në distancë nga Nigeria ishin vërtet të lodhshme. Ishte shumë e vështirë me ndryshimin e orës. Gjithashtu në Nigeri Wi-Fi nuk është shumë e mirë, kështu që kishte probleme teknologjike gjatë gjithë kohës, thot ajo. Në shkollat që vazhduan të qëndrojnë të hapura, masat parandaluese janë bërë mënyrë jetese. Now it's March. I literally have a bucket of mask in my dorm. Këtë mars kam një kosh me maska në dhomë dhe dezinfektant duarsh. Në shkollë duhet të testohemi 2 herë në javë dhe duhet të plotësojmë formular për monitorimin e Covidit. Pra tani sikur u mësova, thot studentja Adetayo Oguntade. Me vaksinat e disponueshme dhe me më pak raste me Covid-19 në Shtetet e Bashkuara, ekspertët parashikojnë rikthimin në vjeshtë tek një program disi normal mësimdhënie. Kjo do të mirëpritet nga studentët që thonë se virusi u ka vjedhur nga eksperjenca e tyre në kolegj. The idea of being able to live on campus. Ideja që të kesh mundësinë të jetosh në kampus, të kesh lidhje të mira me profesorët dhe një sens komuniteti që është shumë ndryshe nga ç'ofrojnë shkollat në Kolumbi. Tani duket sikur nuk ka ndonjë ndallim, thot Izabela Linares, studente ndërkombëtare nga Kolumbia. Ekziston një zhvillim pozitiv për studentët e ardhshëm. Disa kolegje dhe universitete kanë hequr detyrimin për testim, duke eliminuar kështu një ndër pengesat për regjistrimet e vitit të ardhshëm.